Parë ne kemi patur një ngërë që ishin zgjedhje të cilat apo letiqojnë votime, sepse e dim shumë mirë si përfunduar. Pse vjet nuk morët këto iniciativa, do t'i meta dhe pikërisht i merrni. Unë do vdes për ty që harron kaq shpejt. Jo, mos. Unë do vdes për ty, do vdes se ti harron shpejt, edhe jemi popull që duam të harrojmë shpejt. Se na mbysin me dezinformacione, me thashë theme dhe ne harrojmë të vërtetat. Më fal. Po a ishim këtu. Të lutem. Mos nuk nxehom, jo. Nuk nxehom, po duhet çik vëmendje nga ty. Jo, sepse ju fal. Më fal. Po e vërtetësh. E vërtetësh. Ju nuk ishit këtu, po ishit në mal, ë? Apo ishit në Brezet? Do ta japni ju përgjigjen apo ta japun? Jo, do ta japni ju përgjigjen apo ta. Ja ku kemi një dëshmitar serioz. Si Meti. Meti mund të jetë kritik, po si dëshmitar serioz, është i besueshëm. Më fal. Tani, prandaj them, sepse nuk do të harroj. Ku ishim ne para e vitit? Në ngos politik. Prit. Nuk i thirrët para. Ishim në prag të një vëllavrasje. A u harrua ti ato skenat që bëshim? Mitingje, njëra pal, anti-miting, pala tjetër, kryeministri, se kështu ishte. Njëra pal linte miting të në orën 11, pala tjetër linte në 11 atje në Berat, në Vlorë, e ku di unë, apo jo. Qa bërë unë, a më në hajde të bëjmë zgjedhje lokale, si të gjithë tjerët. Qëfar ju thash? Ju thash të lutem që pas zgjedhje lokale gjithë përfshirëse, shkelet kriteri Kopenhagenit, dhe u thash në tetor, kur ishe në 8 tetor vendimi i Këshillit Evropian, më dëgjo me vëmendje. U thash, nuk hapen, jo vetëm që s'hapen negociatat, u thash, por do të shtohen kushtet, do të shtohet dhe çështja e zgjedhjeve vendore. Pse? Sepse në Europë, jo vetëm që gjërat i din shumë i pavarësisht se si thonë dhe çfarë thonë, o dolën nja dy burra shumë serioz, e thanë, zotrinj, bëni dialog, bëni zgjedhje lokale gjithë përfshirëse, për ndryshe ju largoni nga rruga europiane dhe kjo nuk është mirë, dhe po doni ju, thanë ata, ju ndihmojmë dhe ne. Më mbështeta dhe unë, jo thjesht e thanë ata, po ne kam patur e kam bindje se i di kriteret e Kopenhagenit prej kohësh, por që kur është mbyllën ambasadat daneze, s'para i kujtojnë këtu, edhe u them edhe juve, edhe atyre dhe gjithve. Hajtë bëjmë zgjedhje të lutë, hajtë bëjmë zgjedhje vendore si njerëz. Sepse në Europë përpiqen të mos na ndajnë ne nga Maqedonia. Pavarësisht Maqedonia ishte shumë përpara, sepse Maqedonia bëri dhe marrëveshjen e Prespës, i bëri dhe shumë gjëra tjera pozitive. U detyrova pasaj për të shmangur dhe për plasjen, por se s'kisha instrument tjetër, përveç dialogut, dekretin kisha, për t'i ulur palët, se mban mend që e kam pritur këtu zotrin, unë e prisja këtu, a i lajmë pishin, të kështë ratoni?